Në disa nga shkollat e qytetit e Lezhës nuk ka ngrohje, ndërkohë sistemi i kaldajave ka dal jashtë funksionit prej disa vitesh. Në mungesë të ngrohjes, nxënësit e kanë të pamundur ta vazhdojnë orën e mësimit për shkak të uljes së temperaturave. Sistemi i ngrohjes është jashtë funksioni në gjimnazin Hydajet Lezhë dhe në shkollën 9-vjeçare Gjergj Kastrioti. Nxënësit thonë se përballë kushteve të vështira ndaj të ftohtit, u duhet të qëndrojnë në klasë me xhupa dhe kapuça. Në klasë nxehemi me reflektora, po vështirësi kemi kur rrim me xhupa sepse klasa është shumë e ftohtë. Të bësh pësim në ftohtë është shumë vështirë. Edhe pse jena me bëjmë me gjiboksa është pak ftohtë sepse. Dhe ne me xhupa kemi pak vështirë me shkujt, po e dalim. Nganjëherë bëjmë edhe orë pushim për të ngrohtë mbledhna gjithë tek reflektori. Ngrohtësit elektrike përdoren në të gjitha klasat për të zbutur disi temperaturat e ulta, por nxënësit tregojnë se nuk janë të pakta rastet kur ka pasur dhe incidente për shkak të ngrohjes me korrent. Por nuk na majnë dritat sepse klasat e nalta kanë dy reflektora dhe ne kemi një vetëm një. Ne nuk xhena sepse të gjitha klasat nga tretë, domethënë janë kanë dy reflektora dhe nuk puna mund zë dot. Syri televizion kërkoi të kryente një vëzhgim në klasat e shkollës Gjergj Kastrioti, por zonja që shërbente si roje në këtë shkollë nuk e lejoi stafin të futej në institucionin arsimor. Ndërkohë, po kjo zonjë kërkoi nxënësve të largohen nga ambienti të shkollës për të mos denoncuar situatën me ngrohjen. A ke marrë mësimin? Po, pse shkon në shtëpi? Ka punë vetëm shkungej me tatë pse shkon në shtëpi. Burime brenda bashkisë së Lezhës bëjnë me dije se problematika me ngrohjen e disa shkollave është prej vitesh, ndërsa jashtë kamerave tregojnë se zgjidhja do të vijë vitin tjetër.